So the first question to you is Si është ndaluar Hysni Gucati të deklarohet për media? So indeed, Mr. Gucati had his Zotër Gocatit ju rishikua dënimi për zbutje ose modifikim të mundshëm, kështu që kur dikush është i dënuar për një krim para dhomave të specializuara pasi 2/3 e kohës është kryer, një proces i rishikimit iniciohet nga presidenti i dhomave të specializuara, ku ajo konsultohet me gjyqtarët e përfshin në dënimin e personit të dënuar, duke e vlerësuar sjelljen e të akuzuarit dhe faktorët e tjerë, në mënyrë që të përcaktojnë nëse do t'ia zbusin dënimin apo modifikojnë në një mënyrë. Në këtë rast, presidenti i dhomave të specializuara vendosi që ta modifikojë dënimin e Hysni Gucatit. Atij i është garantuar lirimi dhe kthimi në Kosovë, por me disa kushte, deri në përfundimin e dënimit të tij. Dhe kjo përfshin edhe atë që përmendet ju. Për shembull, ai duhet të përmbahet nga dhënia në mënyrë direkte apo indirekte të deklaratave publike rreth dhomave të specializuara dhe zyrës së prokurorisë speciale, dhe nëse ai do të japë një intervistë, së pari duhet të kërkojë lejen dhe aprovimin nga regjistari sipas procedurës së njëjtë për individët, të cilët janë ende të ndaluar nga dhomat e specializuara. Pra, rasti i tij është modifikuar, por është ende në vend. Ai është liruar provizorisht me disa kushte. Give an interview, he needs to request permission and approval from the registrar according to the same procedure for individuals who are still detained at the specialist chamber. So his sentence was modified, but it's still in place. He's provisionally released, or he's released with certain conditions. what investigation Çfarë hetime mund të dëmtojë Gucatin nëse flet rreth lirimit të tij apo diçka që slitet me specialen? about his release or something related to the prosecutors of this? Anyone who wants Të gjithë ata që duan të dinë më shumë për arsyeën e presidentes, ai vendim është në dokument. Unë nuk do të interpretoja më shumë vendimin e saj. Aty janë ato kushte për kontaktin e tij me media, të cilat janë të njëjta me kushtet të cilat janë të aplikueshme për personat e ndaluar në objektin e paraburgimit. Që do të thotë që ai duhet të marrë lejen nga regjistri që të bëjë një intervistë. Për arsye specifike nuk mund të komentoj më shumë. that he would need to get approval from the registrar to conduct an interview. As to the specific reasons, I can't really comment further. Deri kur do të zgjas kjo ndalesë ndaj tij? On him will last. So Ky kusht do të zgjasë derisa dënimi i tij përfundon. Kështu që dënimi i tij është për 4 vite dhe 3 muaj. Kështu që kushti zgjat aq sa edhe është dënimi. last for the duration of the sentence. A ka të drejtë zotri Haradinaj të kërkojë sërish lirim të parakohshëm apo tashmë është afër përfundimit të dënimit? I mean, without prejudice to the future, I mean, what the decision says is that these are conditions until the conclusion of his sentence, without prejudice to any future decisions that could be taken. That's what we have here, is that these are conditions for the remainder of his sentence. Moving to the Nasim Haradinaj's case. Yes. Gjykata e apelit në Shqipëri ka refuzuar ekstradimin e Dritan Goxhait. Si e komentoni këtë vendim? The end of his sentence. So Mr. Haradinaj sentence began at the same time as Mr. Dënimi i zotri Haradinaj ka nisur në të njëjtën kohë me zotrin Gucatin dhe si pjesë e procedurës së njëjtme në përfundimin të 2/3 të dënimit të tij, ai ishte i përshtatshëm që procesi i rishikimit të fillojë. Në rastin e zotri Haradinaj, presidenti i dhomave të specializuara po ashtu ka gjetur një numër faktorë që mund të anojnë në favor të modifikimit e dënimit, por ajo po ashtu ka vërejtur që zotri Haradinaj ka një rekord disiplinor në objektin e paraburgimit. Prandaj ka kërkuar nga regjistari të dorëzojë një raport mbi sjelljen e zotri Haradinaj në periudhën e ardhshme. Nuk është e specifikuar përsaktësisht çfarë periudhe në informacionet që kam, por regjistarit i është kërkuar që në të ardhmen të bëjë një raport për sjelljen e Haradinajt dhe modifikimi i dënimit do të konsiderohet po ashtu. Exactly what period in the information that I have, but the registrar has requested in the future to make a report about his behavior, and then the issue will be of modifying sentence will be considered for him as well. So we will talk for the Dritan Goxhait case. Yes. Yes. The Court of Appeal. Cilat janë hapat që dhomat e specializuara do të ndërmarrin tani e tutje lidhur me rastin e Goxhait pas refuzimit të ekstradimit të tij?
Yeah, I can't really comment on the decision. Nuk mund të komentoj vendimet e gjykatave të tjera. Siç e dini, një gjykatës i specializuar i dhomave të specializuara ka lëshuar një urdhër arrest. Një kërkesë për bashkëpunim është bërë me Shqipërinë. Kjo është gjithçka që dim. Nuk mund të komentoj çfarë veprimish mund të merrem apo nuk mund të merr në të ardhmen. As vendimi në gjykatës së Shqipërisë është një gjykatë tjetër. The decision of an Albanian court, since yeah, it's a different court. So Okay, now we will talk about the Thaçi and others. okay. Yeah, considering that there are about Duke marrë parasysh që janë rreth 300 dëshmitarë në rastin ndaj Thaçit dhe të tjerëve. Kur mendoni se mund të përfundojë ky proces gjyqësor? this legislation. Yeah. So earlier this year, the prosecution estimated that they would need 2 years. Më herët këtë vit, prokurori ka vlerësuar se do të duhen 2 vjet, deri në prill të vitit 2025 që dëshmitarët që ata janë duke i thirrur të japin dëshmitë të tyre dhe të pyeten nga të gjitha palët. Ky vlerësim mund të ndryshojë ashtu si edhe dinamika e procedurës ecë përpara. Numri i dëshmitarëve mund të reduktohet, por vlerësimi që kemi nga prokuria është që atyre do i duhen 2 vjet për të prezantuar çështjen e tyre. Pas kësaj, mbrojtja ka rastin që të kërkojë zhbërjen e të gjitha akuzave dhe nëse e bëjnë këtë, kjo duhet të konsiderohet nga gjykata. Nëse akuzat nuk bien, atëherë mbrojtja do të paraqesë dëshmitarit të saj, që natyrisht merr kohë. Kështu që është herë të jepen një vlerësim i përgjithshëm se sa kohë do të marrë. Çka dim tani është që prokuria ka thënë se i duhen 2 vjet për dëshmitarit të saj. Also takes additional time. So it's very difficult to give an overall estimate of how long it will take. What we know now is the prosecution has said about 2 years for their witnesses. Do you think that the specialized A mendoni që zyra e prokurorit të specializuar ka arritur të sigurojë prova të mjaftueshme për akuzat që rëndohen ish krerët e UÇK-s, Thaçit dhe të tjerët, në bazë të atyre dëshmime dhe provave që janë paraqitur në procesin gjyqësor deri më tani? in the court process so far? Yeah, I can't really comment on that. It will be the trial panel. At the end of Nuk mund të komentoj për këtë. Do të jetë trupi gjykues që në fund të procedurës do të vlerësoj secilën pjesë të dëshmive për autentitetin, relevancën, vlerën dhe pranueshmërinë e saj, dhe do të përshojnë të gjitha provat që i aplikohen ligjit të vihen në gjykim. come to a judgment, so I wouldn't comment myself on the evidence. Okay, it's clear. And the last one, how far the So ka arritur gjykata speciale të mbrojë identitetin e dëshmitarëve. the identity of witnesses. So the Specialist Chambers has a dedicated unit for witness protection. This has been and support. This has been a priority. Dhomat e specializuara kanë një njësi dedikuar mbrojtjes së dëshmitarëve. Ka mbështetjen dhe është një prioritet i dhomave të specializuara që nga fillimi dhe nga ajo që keni parë në procedurë. Gjykatësit kanë mundësinë që të urdhërojnë një mbrojtje të veçantë që të fshehet identitetin e dëshmitarëve të mbrojtur për të mbrojtur identitetin e tyre. Dhe ky njësi punon që të ofrojnë sigurinë para, përgjatë dhe pas dhënies së dëshmisë. Në rastin e Thaçit dhe të tjerëve kanë qenë 30 dëshmitarë, të cilët kanë ardhur dhe në mënyrë të sigurt kanë dhënë dëshmitë të tyre. And safely given their testimony. So Thank you so much for Thank you. giving us the interview. Anytime. We appreciate it.